Rikëthyem në transmetim të drejt për drejt, edhe një herë mirëdita, ju njohëm me zhvillimet kryesore të këtij edicioni. Jo vetëm refuzim, por edhe mungesë perspektive për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Vetoja franceze vështirësoi edhe caktimin e një afati në 2020 për rishërtimin e mundësisë për çeljen e negociatave për dy vendet. Kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja kërkon ngritjen e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm. Kreu i KLP-s Ibrahimaj deklaron se këto vonesa janë pasojë e procesit të vettingut. Sipas tij, 8 prokurorë janë gati për emërim në SPAK. Turqia pranon pezullimin e luftimeve në Sirinë Veriore me 5 ditë për të lejuar tërheqjen e forcave kurde. Marrëveshja u arrit pas bisedimeve mes presidentit turk Erdogan dhe numrit 2 të Washingtonit Mike Pence. Në Tiranë një automjet ka shpërthyer pasi ishte vendosur tritol, nuk ka persona të lënduar. Automjeti rezulton në pronësi të shtetasit Artyom Byluku, i cili sapo ishte kthyer nga Gjermania. Shtyhet përballja El Clasico mes Barcelonës dhe Realit. Kjo ndodhi për shkak të trazirave në Katalonjë. Të hënën pritet të vendoset edhe dita për zhvillimin e ndeshjes me Barcelonën dhe Realin, që preferojnë datën 18 dhjetor. Këshilli Evropian nuk arriti të dakordsohej për një vendim lidhur me çeljen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Kompromisi mes krerëve të Bashkimit Evropian dhe krerëve të shteteve anëtare nuk ishte i mundur për shkak të Francës. Presidenti i vendit Macron ka kërkuar që procesi i zgjerimit të stopohet pa afat deri në reformimin e thellë të tij. Veç Francës edhe Holanda ishte kundër çeljes së negociatave me Shqipërinë, ndërsa për Maqedoninë e Veriut kryeministri Mark Rutte kishte një tjetër qasje dhe ka kërkuar që të veçohej në procesin e integrimit, por kjo kërkesë e tij u kundërshtua nga krerët dhe shtetet e tjera anëtare të Bashkimit Evropian. E mesazhi që dha para vendimit, presidentja e zgjedhur e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ishte betejë që po bëhet në Këshill për t'i dhënë një sinjal pozitiv për dy vendet që sipas saj kanë shënuar arritje të jashtëzakonshme ndër vite. Lidhur me negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, pati një atmosferë shumë pozitive për arritjet e jashtëzakonshme që kanë bërë këto dy vende për t'u afruar me Bashkimin Evropian. Është shumë e rëndësishme që ne duam të japim një sinjal të fortë nga ky samit, se sa të rëndësishme janë për ne këto vende, që kanë punuar fort dhe kanë demonstruar se po i afrohen gjithmonë më shumë Bashkimit Evropian. Po ashtu, është shumë e rëndësishme për ne që të zhvillojmë një perspektivë të përbashkët. Kryeministri italian Antonio Conte vlerësoi si një gabim historik mungesën e një vendimi për çeljen e negociatave të antarësimit si për Shqipërinë, ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut. Këto dy vende kanë bërë shumë sforco, unë shpresoj që ky zhgënjim mos t'i dekurajojë, Italia do të jetë gjithmonë krah tyre, ka deklaruar Conte. È andata male. È andata male, ho detto ai miei colleghi. Questo è un appuntamento con la storia, 1400. Shkoj keq, u thash kolegëve, ky është një takim me historinë. Në 1400 ato vende ranë në pushtimin osmanëve, të nesërmen e luftës së dytë botërore ranë në regjimin komunist. Prenjiet e presin të hynë në Bashkimin Evropian. Aspirimi i tyre është të hynë në BE. Dje 2019, takimi do të kujtohet si një gabim historik. U përpoqja t'i binë të gjithë që kjo aspirat të tyre, duke marrë parasysh që janë vende me shumicë muslimane, por me edukim evropian, që duan të lidhen me BE-n, është diçka e jashtëzakonshme, një forcë e madhe. Ne duhej patjetër të çelim negociatat. Nuk bëhej fjalë për të vendosur për të aderuar apo jo, por bëhej fjalë si fillim të çelim negociatat. Më vjen shumë keq për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Jam afër këtyre vendeve. Sot Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë bërë shumë sforca. Europa dhe Komisioni deri tani kanë qenë promotor të një projekti reformimi. Shpresoj që ky zhgënjim mos t'i çojë në dekurajim e të vijojmë punën. Italia do të jetë gjithmonë krah tyre. Hanno fatto grandissimi sforzi. L'Europa, la Commissione e tutti noi siamo stati sin qui promotori di un progetto riformatore. E mungesën e unanimitetit për zgjerimin e ka konfirmuar edhe kryeministri i Letonisë. Shtetet anëtare nuk u dakordsuan dot, tha Karinsh, ne ndjekim deklaratën.
Zgjerimi është një çështje që kërkon unanimitet në tryezën e Këshillit. Ne biseduam, por thjesht nuk kemi unanimitet në këtë moment. Nuk nënkupton domosdoshmërisht se ky është rezultati përfundimtar, por në këtë fazë ne nuk kemi unanimitet. Shtetet anëtare kanë qëndrime të ndryshme dhe unë shpresoj shumë që do të dakordsohen për një marrëveshje. Every member state has their own consideration and their own interpretation. Ndërkohë ne jemi në pritje të konferencës së përbashkët për shtyp të presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk dhe presidentit të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. Ndërkohë para se të nisë kjo konferencë, ne sa kaq do të lidhemi edhe një herë në Bruksel me gazetaren ton Klementina Cenkollari, e cila ka ndjekur zhvillimet e punimeve të atjeshme. Atëherë Klementina, deri në këtë moment çfarë zhvillimesh kemi nga Brukseli? Është drejtë përfundimit samitit yditor i Këshillit Evropian, i cili sipas raportimeve deri tani nuk është rikthyer më sot të çështjes së zgjerimit pas orëve të gjata të diskutimeve në darkën informale të një dite më parë të krerëve të shteteve. Madje raportohet se ajo çfarë po diskutohet në këtë moment është mundësia që çështja e zgjerimit të përfshihet në një prej konkluzioneve që do të bëjë publik Këshilli Evropian referuar samitit dyditor, aty ku do të përcaktohet se do të rikthehen çështjes së zgjerimit sërish në mbledhjen e dhjetorit. Ky është afati i cili po diskutohet në këto momente, pra se Këshilli Evropian mund ta rimarrë çështjen e hapjes së negociatave të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut në muajin dhjetor. Kjo do të thoshte që do të kishim një afrim të diskutimit nga afati i parë që ishte diskutuar një ditë më parë, pikërisht ai i prillit të 2019-s. Megjithatë, ka edhe të tjera zhvillime të cilat raportohen, duhet thënë Vjol, nga mediat ndërkombëtare. Është agjencia ANSA në Itali, e cila ka raportuar pak minuta më parë dorëheqjen e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Kujtojmë që zoti Zaev në ditën kur ishte drejtuar Brukselit, pra në datën 17, kishte paralajmëruar dhe rikonfirmoi edhe në konferencën që kishte në krah të komisionerit për zgjerim Johannes Hahn se një mungesë vendimarrje pozitive nga ana e Këshillit Evropian do të rezultonte për me pasoja në vendin e tij dhe do të mbante përgjegjësi. Sjellim në vëmendje deklaratën e tij se unë kam lobuar përpara parlamentit që të arrihej marrëveshja e emrit, sikurse dhe ajo për Prespën, pra marrëveshja e Prespës, duke garantuar përpara deputetëve, deklaroi Zaev se do të kishim një vendimarrje pozitive për hapjen e negociatave. Një vendimarrje pozitive sot nuk do të ketë dhe me sa duket zoti Zaev ka vendosur të lërë detyrën e tij duke dhënë dorëheqjen. Gjithsesi, ky është informacioni që vjen nga Agjencia Italiane e Lajmeve ANSA. Ne pas pak minutash do të jemi në konferencën e presidentit Tusk dhe Juncker me shumë mundësi, në rast se ky është një informacion që edhe ata e kanë, do ta rimarrin pra si një diskutim. Kujtojmë se në fakt edhe Eurokomisioneri për zgjerimin Johannes Hahn vetëm pak minuta më parë bëri një deklaratë kur tha se mungesa e një vendimarrje ditën e djeshme nga Këshilli Evropian ishte zhgënjyese dhe do të kishte pasoja madje deri diku të rrezikshme për të gjithë rajonin e Ballkanit. Mirë, të falenderoj edhe një herë Klementina, ndërkohë jemi në pritje të konferencës mes Tusk dhe Juncker. Krerët e Bashkimit Evropian dështuan që tu qëndronin angazhimeve të tyre për të hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Me këtë ton, komenton Eurokomisioneri Johannes Hahn, rezultatin e munguar në bisedimet e krerëve të shteteve në Këshillin Evropian. Hahn shpreh thellësisht të zhgënjur, vendet anëtare duhet që të qartësojnë se sa serioz është angazhimi i tyre ndaj integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, ka shkruar ai vetëm para pak në Twitter. Sipas Hahn, refuzimi për të njohur progresin e faktuar do të ketë pasoja negative, duke përfshirë rrezikun e destabilizimit të Ballkanit Perëndimor me pasoja për Bashkimin Evropian.
Ndërsa presidenti Meta shpreson në një reflektim pozitiv nga krerët e vendeve të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Ka ende shprehet kreu i shtetit shqiptar duke ftuar vendet skeptike që të ndjekin shembullin e Gjermanisë, i cili është vend që është pro çeljes së negociatave me Shqipërinë, por me kushte. Ndërkohë, pas publikimit të lajmit se Franca vuri veton ndërsa dhe Holanda e Danimarka janë kundër çeljes së negociatave me Shqipërinë, kreu i opozitës Basha ka kërkuar që gjithë fokusi i klasës politike të jetë kjo çështje. Sipas kryetarit demokrat, vendimi i Këshillit të Europës nuk është ai që dëshironim dhe shpresonim, ndaj e gjithë energjia duhet të jetë kryerja e detyrave të shtëpisë te lufta ndaj krimit dhe korrupsionit. Gjermania ka shtuar 9 kushte që përbëjnë udhërrëfyesin për çeljen e negociatave të antarësimit. Ne duhet gjithashtu që të luftojmë me efektivitet krimin dhe korrupsionin dhe të krijojmë mundësi për qytetarët tanë që do të ndihmojnë për të reduktuar emigracionin. Unë kam besim se vendi im e ka potencialin për të përmbushur këto kritere, e tani kemi nevojë për leadershipin që do të realizojë potencialin e plotë të Shqipërisë, ka deklaruar Basha për Euroactive. Ministri i jashtëm i Maqedonisë Veriut, Nikola Dimitrov, ka kritikuar ashpër refuzimin e krerëve të Unionit për çeljen e negociatave. Me pakta që Bashkimi Evropian i detyrohet rajonit është që të jeti drejt për drejt. Nëse nuk ka më një konsensus për të ardhmen europiane të Ballkanit Perëndimor, nëse premtimi i Selanikut në vitin 2003 nuk qëndron, qytetarët duhet ta dinë, pohon Dimitrov në një postim në rrjetin social Twitter. Shefi i diplomacisë së Shkupit falenderon krerët e Unionit që luftuan për çeljen e negociatave, duke theksuar rëndësinë e marrëveshjes historike të Prespës. Do të vazhdojmë që të mbrojmë vlerat europiane, ka përfunduar reagimin e tij Dimitrov. Kryetari i Komisionit të Ligjeve, Ulsi Manja, ka kërkuar që prokurori i përgjithshëm dhe struktura e posaçme antikorrupsion të jenë gati brenda këtij viti. Gjatë raportimit për punën 6 mujore në këtë komision, kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gent Ibrahimi, tha se pengesë është procesi i vettingut. Shumë rrallë na ndodh që të kemi një kërkesë urgjence nga organet e vettingut që të na thotë shiko se fakti që ju po e vononi këtë vlerësimin e komponentit profesional të prokurorit X po bëhet pengesë për punën tonë këtu. E kundërta është vërtet që ne nuk po arrim të ecim me ato detyrat tona kryesore për shkak të prirjes procesit vettingut për të qenë i zgjatur. Patyshim që ne kemi gjithë me kuptimin e duhur për këtë punë. Procesi i vettingut që ne po shohim këtu është një proces unikal që nuk është parë ndonjëherë në këtë vend. Është i thellë, është i gjerë, mirë kuptojmë nevojën e tij për kohë, por objektivisht koha që ta marrim është arsyeja e parë dhe e fundit, sepse ne sot ende nuk kemi prokurorinë e posaçme dhe listën e kandidatë për prokurorin e përgjithshëm. Mirë boni që s'jep një afate, por Shqipëria në mbyllje të këtij viti duhet të ketë edhe prokuror të përgjithshëm me mandat kushtetues, por duhet të ketë edhe strukturën e posaçme për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar rreth e zyrtarëve të lartë. Nuk ka dilema për kuadrin kushtetues dhe ligjor. Kemi 8 prokurorë që janë kandidat për në SPAK, për të cilët vendimi i Komisionit Pavarur të Kualifikimit ka marrë formën e vet. Gjykata e Apelit të Durrësit ka liruar nga paraburgimi drejtorin e zyrës shtetërore të kadastrës në Durrës, Liridon Pula. Ky i fundit është arrestuar disa javë më parë me urdhër të prokurorisë së Durrësit, pasi dyshohej për shpërdorim detyre. Por gjykata e Apelit, pas një seance maraton prej 3 orësh, ndryshe nga ajo shkallës së parë, e ka cilësuar si të paligjshëm arrestimin e Pulës, duke urdhëruar lirimin e tij me masën e sigurisë detyrim paraqitjeje. Pas arrestimit të Liridon Pulës, ka reaguar edhe zëvendës kryeministri Erion Braça, i cili e ka cilësuar arrestimin e tij si presion të prokurorisë. Pa më të vogël në diskutim që ky është akti final i një historie të gjatë, gati 1 mujore, presioni, shantazhi kriminal mbi atë punonjësin e shtetit shqiptar që sot ishte me pranga në sallën e gjyqit. Presion kriminal që nuk është bërë për çështjen në fjalë, për cilën është akuzuar, po është bërë për pallate monstruoze, të cilat duhet legalizohen dhe të regjistrohen në këtë qytet,
është bërë jo për atë që pretendon prokurori për këtë çështje këtu, po presion kriminal që është bërë në mënyrë më të qartë mundshme për ca 10 tjera, shumë të rënda, të mëdha, në kohë të ndryshme, në atë zonën e Gjirit Lalzit. Ky ishte reagimi i zëvendës kryeministrit Erion Braçe, pasi gjykata shkallës së parë e Durrësit vendosi masën e sigurisë arrest me burg për drejtuesin e zyrës së kadastrës Liridon Pulën, i akuzuar nga prokuroria për shpërdorim detyre. Por 2 javë më pas, gjykata e apelit në Durrës e ka cilësuar si të pajlishëm arrestimin dhe vendosjen e masës së sigurisë arrest me burg për Liridon Pulën, duke vendosur pas një seance maraton për 3 orësh lirimin nga paraburgimi dhe vendosin e tij në masën e sigurisë detyrim paraqitje. Provat dhe argumentat e paraqitura nga prokuroria nuk e kanë bindur gjyqtarin e apelit Valbon Çekrezi. Por pavarësisht vendimit të gjykatës së apelit, hetimet ndaj drejtuesit të kadastrës së Durrësit do të vijojnë nga prokuroria dhe në fund do të jetë sërish gjykata që do të vendosë mbi fajsinë apo pafajsinë e Liridon Pulës dhe akuzave të zëvendës kryeministrit Erion Braçe. Një shpërthim i telekomanduar ndodhi mëngjesin e ditës së sotme në Tiranë. Tritoli vendosur në një mjet me targa gjermane ka shkaktuar panik në zonën e ish frigoriferit, por fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar. Pronari i automjetit të cilit u vulën nda plase rezulton kunati i Donard Konjarit, një emër ky i njohur për drejtsin. Një shpërthim i telekomanduar për paksa nuk i mori jetën Artam Bylykut. Tritoli i vendosur në mjetin e tij në rrugën Ramazan Bogdani shkaktoi panik tek banorët, pasi zona ka qenë mjaft e populluar. Vjeçari kishte pak ditë që ishte kthyer nga Gjermania, ndërsa sapo u fut në mjetin e tij luksoz ndodhi dhe shpërthimi. Nga hetimet paraprake mësohet se lënda eksplozive ishte vendosur në pjesën e përparme të mjetit, ndërsa Bylyku nuk pësoi asnjë dëmtim. Shpërthimi shkaktoi panik mes banorëve, kjo për shkak se një pjesë e madhe e tyre shoqëronin fëmijët në shkollë. Frika se në automjet mund të kishte mbetje eksplozivi bëri që dhe forcat gjenjere të kryenin shpërthim të kontrolluar. 30 vjeçari Artam Bylyku nga Devolli po merret në pyetje në drejtorinë e policisë së Tiranës, ndërsa ka mohuar të ketë konflikte me persona të tjerë. Hetuesit nga ana tjetër dyshojnë se Tritoli ishte formë paralajmërimi për të riun. Vijojmë me disa zhvillime nga bota. Pezullohen për 5 ditë luftimet në Sirin veriore pas bisedimeve me zëvendës presidentin amerikan Mike Pence. Presidenti turk Erdogan ka pranuar që të jap kohë trupave kurde për të tërhequr nga zona kufitare. Turqia pranon pezullimin e luftimeve në Sirin veriore për të lejuar tërheqjen e forcave kurde. Marrëveshja u arrit pas bisedimeve mes presidentit turk Recep Tayyip Erdogan dhe zëvendës presidentit amerikan Mike Pence, i cili vizitoi të njëjtën në Ankaran. Të gjitha luftimet do të pezullohen për 5 ditë dhe Shtetet e Bashkuara do të ndihmojnë në lehtësimin e tërheqjes së trupave kurde, nga ajo që Turqia e përkufizon si zonë e sigurt për gjatë kufirit. Teksa njoftoi zhvillimin zëvendës presidenti amerikan u kujdes të theksonte se qëndrimi i vendosur i kreut të Shtëpisë së Bardhë kishte kontribuar për arritjen e ujdis. Më herët gjatë javës, presidenti Trump ndërmori një aksion të vendosur për t'i kërkuar Turqisë të tërhiqet dhe për t'i dhënë fund dhunës. Prandaj sot njoftoi me krenari se leadershipi i fortë i presidentit dhe marrëdhënia e fortë mes Trump dhe Erdogan bën që Turqia dhe Shtetet e Bashkuara të dakordsoheshin për pezullimin e luftimeve. Nga ana e tij, ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoglu sqaroi se ofensiva ishte pezulluar në mënyrë të përkohshme dhe se do të ndalej përfundimisht vetëm kur forcat kurde të largoheshin nga zona kufitare. Ne po e pezullojmë operacionin, por nuk po e ndalim atë. Kjo do të ndodhë vetëm pasi forcat kurde të tërhiqen plotësisht nga rajoni. Trump reagoi në Twitter pak para se marrëveshja të bëhej publike, duke pohuar se miliona jetë do të shpëtoheshin. Nuk është ende e qartë nëse luftëtarët kurd do t'i përmbahen plotësisht ujdis. Komandanti Mazlum Kobani tha se pakti vlente vetëm për zonat ku luftimet kishin qenë të ashpra, e jo për të gjithë pjesën veriore.
Observatori sirian për të drejtat e njeriut me bazë në Londër tha se pavarësisht armpushimit, përleshjet po vazhdonin. Sipas tij, 72 civil janë vrarë brenda Sirisë gjatë 8 ditëve të fundit, e mbi 300.000 të tjerë janë shpërngulur. Marrëveshja e re për Brexit u arrit, por për kryeministrin Boris Johnson nuk do të jetë e lehtë që të sigurojë mbështetjen e parlamentit, edhe pse shprehet besim plot për një votim pozitiv ditën e shtunë. Kundërshtimi i përfaqësuesve të Irlandës së Veriut në Dhomën e Komunëve mund që t'ia vështirësojë përpjekjet. Pas mbështetjes së siguruar nga Bashkimi Evropian për siglimin e një ujëdie të re për Brexit, kryeministri Boris Johnson bëhet gati për betejën më të fortë, ato të bindjes së ligjvënësve britanik t'i japin dritën jeshile marrëveshjes. Votimi pritet të zhvillohet ditën e shtunë dhe shefi ekzekutivit të Londrës beson në një rezultat pozitiv. Kam shumë besim se kur kolegët e mi në parlament të studiojnë marrëveshjen, do ta votojnë atë. Por kundërshtimi i partnerit të Johnson, Partisë Unioniste Demokratike të Irlandës së Veriut ndaj planit, nënkupton se kryeministri nuk do ta ketë lehtë. 10 votat pro të partisë mund të jenë vendimtare, pasi Johnson nuk e ka shumicën e nevojshme në Dhomën e Komunëve. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me qeverinë. Por sa i përket marrëveshjes që kryeministri sjell nga Brukseli, ne nuk mendojmë se është në interesin e Irlandës së Veriut. Plani i ri zëvendëson mekanizmin frenues për Irlandën e Veriut, i cili sipas kritikëve e mbante të lidhur Londrën me Brukselin, me disa kontrolle kufitare. Mallrat që kalojnë nga Britania e Madhe në Irlandën e Veriut, nëse janë të destinuara të qëndrojnë atje, nuk do të tarifohen nga Bashkimi Evropian, por nuk do të jetë kështu për produktet me destinacion tregun e Republikës së Irlandës, dërrjedhimisht atë të Bashkimit Evropian. Nëse ligjvënësit refuzojnë planin e Johnson, ai do të jetë i detyruar të kërkojë shtyrje të Brexit mbi bazën e një ligji të aprovuar në Dhomën e Komunëve. E si çdo të premte, kolegja Alba Prifti nga CNN në Atalanta na informon mbi disa prej zhvillimeve më interesante të javës, të mbuluara nga giganti mediatik. E këtij javë fokusi është shkenca, shëndetësia dhe teknologjia. Një nga videogemet më të luajtura në botë, Fortnite, u zhyt në errësirë të dielën e kaluar dhe ndërpreu shumë lojtarë që ishin në mes të luftës. Tifozat më të flak të këtij videogemi reaguan në rrjetet sociale dhe u lutën për rikthimin e lojës online. Fortnite është kaq e preferuar si lojë sa dhe pse ekrani tregonte vetëm një pikë të zezë për 2 ditë të tëra, rreth 100.000 shikues vazhdonin ta ndiqnin online. Kur u kthye, loja kishte të disponueshme versionin e saj më të ri që ndodh në një ishull me armë të reja dhe në një terren krejt ndryshe nga ai i mëparshmi. Dhe tani në lidhje me shëndetin, një rubrik si të mos smureni gjatë udhëtimeve të sezonit vjesht, dimër dhe aty të gripit. Kemi përmbledhur gjërat e domosdoshme për të mos u smurur nga viruset, ndërsa udhëtoni me avion apo transport publik. Ndjekim rubrikën. Si të mos smureni teksa udhëtoni kryesisht me avion. Edhe një kabinë brenda në avion duhet trajtuar siç duhet. Hapësira e mbyllur, ajri i ricikluar dhe numri i lartë i njerëzve në avion i bëjnë aeroplanët terren kryesor për rritjen e baktereve. Tabakat portabël, vendi ku pasagerët vendosin ushqimin, është provuar të jetë deri më tani sipërfaqja më e kontaminuar. Ajo pasohet nga kondicioneri mbi kokë, butoni i ndezjes, kapaku i tualetit dhe rripi i sigurimit. Ndaj, çfarë mund të bëjnë udhëtarët që të mos sumuren teksa janë në fluturim? Mbani peceta antibakteriale dhe disinfektant për duart. Përpara se të uleni, fshini tavolinat e ngrënies, rripin e sigurimit dhe krahët e sediljes. Hidratohuni, sepse ajri në kabinën e aeroplanit është ricikluar dhe përmban më pak lagështi nga sa ne jemi mësuar. Zgjidhni gjithnjë ulsen pranë dritares. Pasagerët që ulen nga dritarja janë më pak të rrezikuar nga infeksionet, sepse kanë më pak kontakt me pasagerët e tjerë. Dhe tani me lajme nga shkenca. Është publikuar selfie e parë e bërë nga një bim. Po më dëgjua drejt, bima i quajtur Pit jo vetëm ka bërë një selfie, por është dhe burimi i baterive për aparatin. Ky ishte subjekti i studimit të karburantit mikrobik që po bëhet në kopshtin zoologjik të Londrës. Sipas shkencëtarëve të kopshtit, bimët kanë mënyrën e tyre natyrore për të depozituar biolënd, ndërsa rriten. Kjo lëndë ushqen bakteriet që ndodhen në tokë dhe krijon energji për qelizat ushqyese që mund të përdoret në vend të baterive, siç e përdori Pit aparatin e tij fotografik dhe na solli këtë foto që ju shihni në ekranin tuaj. Zyrtarët e kopshtit zoologjik thonë se Pit po gjeneron
shumë energji, më shumë se ç'mendoj më përpara dhe po mundson një selfie çdo 20 sekonda. Po ndodh aq shpesh sa ai tani po kap në foto dhe punonjësit e kopshtit aksidentalisht, ndërsa ata kujdesen për bimët. Edhe për këtë edicion ishte gjithçka. Zhvillimet të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, ndërkohë që ju bëjmë dije se jemi në pritje të nisjes së konferencës drejt për drejt nga Brukseli me zotit Tusk dhe zotit Juncker, të cilën ne do e ndjekim drejt për drejt. Unë jam Vjol Xhafaj, ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.